Do t'jemi tani së bashku me një tjetër intervist për të folur për impaktin e situatës me COVID-19 në ekonomi dhe si është prekur biznesi i vogël, por edhe ai mesëm. Do t'jemi me kryetarin e shoqatës së biznesit të vogël dhe të mesëm shqiptar, zotin Albert Nasto. Ju përshëndes. Faleminderit. Edhe unë përshëndes juve, stafin tuaj dhe televizionin Syri. Faleminderit. Ndërkohë jemi në një fazë të hapjes bizneseve të tjera, të cilat kanë qenë të bllokuara për shkak të përballjes me pandeminë COVID-19. Në momentin që jemi, teksa disa nga bizneset janë rikthyer dhe të tjera pritet të hapen dhe të fillojnë aktivitetin në javët në vim dhe në ditët në vim, sa përqind e bizneseve kanë marrë mbështetje nga qeveria në fazën e vështirë që kaluan? Të flasim pak me shifra, mundësisht. Po? Sot që po flasim, që po bëjmë intervistë bashku, janë 57.000 qytetarë dhe biznese që kanë marrë pagën e ndihmës 260.000 lekë të vjetra, pagën minimale, dhe paga 400.000 lekë të vjetra nuk është lëvruar, ose mund të jetë lëvruar asë 0.02%. Çfarë ka ndodhur? Nga 320.000 nga 320.000 që ne kemi parashikuar që duhet të paguen, duhet të dëmshpërblehen apo të ndihmohen nga qeveria shqiptare, vetëm 57.000 në krye të 60 ca ditëve të gjendjes emergjencës për fatkeqësi natyrore, vetëm kjo shifër është e saktë që ka dalë nga organet qeveritare. 57.000 qytetarë dhe biznese. Por çfarë ka ndodhur? Pse ka një kufizim të ndihmës që qeveria fillimisht ka premtuar se do t'u jap qytetarëve, kryesisht ata që preken edhe nga situata me COVID-19? Ne kemi ndjekur nga afër si shoqat, ne kemi kërkuar gati 11 pika. Nga këto 11 pika, qeveria ka realizuar vetëm shtyrjen e bilanceve dhe këtë ndihmën që ne kemi kërkuar, ndihmë sociale, siç e quajmë neve, ose ndihmë të pagës minimale, është një pikë që ka realizuar, ndërsa shumë pikat të tjera nuk janë realizuar. Disa nga pikat që janë më emergjente në propozimin tuaj për qeverinë? Atëre pikat emergjente që ne kemi propozuar kanë qenë mos pagimi në raste fatkeqësi natyrore, që ne duhet të hapur kushtetuta njëra të parë. Kushtetuta në 1967, i kushtetutës thotë që në rast e fatkeqësi natyrore dhe qeveria në mbyll biznesin apo dhe aktivitetet tjera, të gjitha detyrimet duhet i marrë ajo. Nga këto detyrime që ajo duhet i marrë, por klarës detyrimeve duhet marrë dhe fitimin, duhet të dëmshpërblej dhe fitimin. As një gjithë, duhet t'iqen taksat lokale, nuk janë hequr. Taksat lokale, tarifat lokale, që janë të shumta, nuk ka hequr as gjithë. Po të gjitha taksat lokale po vend në biznes që t'i paguaj biznesi dhe po i paguan biznesi, që në këtë kohë që ne kemi mbyllur aktivitetin, që qeveria në ka urdhruar dhe ne kemi zbatuar ligjin që të mbyllim aktivitetet tona me ligj, në ka urdhruar dhe ne kemi mbyllur dhe ajo nuk ka dëmshpërblyer dhe nuk po dëmshpërblen, jemi në 60 ditën e kësaj emergjence, është një zgjatje kohë, është një mos pagim i kësaj gjobe që kanë vënë, ose ndime që kanë vënë qeveria. Do të thotë që ne shikojmë shifrat nga 350.000, nga 350.000 që duhet të merrin, si pas nesh, për talë gjithmonë, që duhet që punëtor dhe të punësuar në biznesi dhe pronar biznesës, kanë marrë vetëm 50.000. Kjo shifrë të regonë gjithë shka. Shifra e ndimës që është 260.000 lekë. E kanë përfituar jo më shumë se 5% të bizneseve. Ndërsa shifra 400.000 lekë që është akorduar për paketën e dytë që quhet, prap ne quajmë paketë sociale, paketë të ndihmës sociale, nuk ka filluar të lëvrohet. Kjo paketë ka një kleçkë të madhe, ose një djazillek të madhë, mund të quajmë ne, sepse kryeministri ynë tha që kush do të përfitoj këtë 400.000 lekësh, nuk do marrë asë një tjetër ndihmë, që do të thotë në 3 muaj i bje nga 135.000 lekë vjetra. Kjo nuk është ndihmë. Kjo nuk është ndihmë për kundrazi, nuk pëndimojemi fare. Vendet të fqinje si që është Greqia, pavarësisht që Greqia e vendi i Komitetit Evropian, por flasin për Maqedoninë e Veriut, flasin për Kosovën, janë dhe ndihma, ka kohë që janë lëvruar fonde, janë dhe ndihma shumë të mëdha, ndërsa Shqipëria, qeveria shqiptare, deri tani ka një gjë të mirë, që ka demagogjinë, e ka përdorë shumë mirë, politikën e ka përdorë shumë mirë për të mbushur mendjen të gjithëve se do japim,
Po në fakt, shifra 57.000 lepë për dishruar. 57.000 qytetarë që janë ndihmuar me këtë pagë minimale, është shifër mjaft për dishruar. Sa i ndihmon bizneset, shtyrja e bilanceve, çfarë fature dhe çfarë vlere ka kjo, edhe për qeverinë dhe çfarë lehtësimi i sjell biznesit? Bilancet nuk kanë ndonjë diçka. Nuk është ndonjë gjë, është ansore, është një pikë ansore. Bilanci është një pikë ansore. Urgjensisht duhet hequr taksat lokale. Urgjensisht duhet hequr taksat qendrore. Urgjensisht duhet shtyr kredit. Urgjensisht qeveria duhet të ndihmojë me lek kesh, me forma të ndryshme, sidomos me grande të ndryshme siç bëjnë vendet evropiane dhe shumë vende tjera. Dhe themi kjo pagë, nëse vazhdohet nga qeveria me këtë pagë, me këto dy paketa siç është premtuar nga kryeministri, që do vetëm këto dy pagë, siç është thënë domethënë, vetëm këto dy paketa do jenë. Atëherë ne po themi që ne si shoqat biznesi, si ndofta grupimi më i madh i biznesit në Shqipëri, po themi që po deklarojmë, nuk është mirë kështu, por po e themi për publikun dhe për politikën dhe për parlamentin dhe për opozitën që do mbi 80% e biznesit në Shqipëri në krye të 2020-s do falimentoj. Do falimentoj. Kjo është një kaos i vërtet, kjo nuk ka qenë një ndim, kjo ka qenë një ndim sociale, janë dhenë nga vetëm 20 milion euro, po e them 5 euro plus, 5 milion euro, po e them me diferencë të madhe, por janë dhenë 15 milion euro, deri 20 milion euro ndim. Qarë ndime është kjo? Qarë ndime është kjo? Më thoni, këto janë shqipë. Cilët biznese janë prekur më tepër nga kjo situatë, që do të shkojnë, si që ju thoni, drejt falimentit? Atëre të gjitha bizneset e vogla, që janë 90% e biznesit, janë mbyllur, kanë mbyllur që e penat mbi 91.000 biznese në fillim me urdhën e qeverisë. Përgjithsisht, biznesi vogël nuk ka fuqi ekonomike, qoftë dhe i madhi, por ne po flasim për të vogël, se atë mbrojmë më shumë, dhe kauza jonë është mbrojtja e biznesit të vogël dhe të mesëm, që është 93% apo deri në 95% e biznesit shqiptar. Është motori ekonomisë, është motori i punësimit në Shqipëri, do më thëmë për gjithë shqiptarët. Dhe po themi që kjo kategori përgjithsisht nga 0 deri 120 milion lekë të vjetë. Nëse duket, kemi një shkëputje me Zotin Nasto, nuk e dim nëse më dëgjoni edhe njëherë për të përfunduar edhe mendimin tuaj. Mirështë situata me biznesin e vogël dhe të mesëm në fokus të kësaj bisede, ku vlerësohet se në fakt janë 57.000 qytetarë të cilët nuk e kanë përfituar pagën prej 20.000 lek të premtuar nga qeveria, por kanë marë vetëm 26.000 lek nga qeveria shqiptare. Ndërko, ka një reagim të fundit të kryeministrit Edi Rama në rrjetin social Facebook, u flet për kompanitë e mëdha në fakt, se çfarë ndodh në mënyrën e aplikimit për të përfituar edhe pagën që mbështet të gjithë punonjësit. Në mënyrë të përsëritur, thot Rama, individ që përfitojnë nga paketa e zeruar më shkruajnë në WhatsApp, drejtohen këtu, në Ministrinë e Financave ose tek Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve me plot të drejtë, ankohen se punëdhënësit e tyre nuk aplikojnë për ta dhe kësisoj ata nuk po marrin dot ende pagën 20.000 lek. Bëhet fjalë për punonjës të larguar nga puna deri në datën 10 prill, të cilve një numër jo i madh, po as i vogël, punëdhënësish ju kanë kthyer kurrizin. Kjo është e papranueshme dhe e patolerueshme, thot Rama. Sot ne do të miratojmë një gjob kuptim plot për subjektet e biznesit të madh që tradhtojnë me këtë papërgjeshmëri të plot sociale punojësit e tyre, duke mos marrë mundimin të bëjnë asnjë aplikim 3 minuta në emër të kompanisë për ta. Kush nuk do ta marrë mundimin të aplikoj tek tatimet që punojësit të marrin pagesën 20.000 lek, do të gjobitet për çdo punojës që ka braktisur në këtë mënyrë të patolerueshme, thot Rama. Të mohosh punojësve të tu, një pagesë që sua jep ti, po shteti, le të provoj të mos e bëjnë urgjente e shohim se si do të dalë kjo papërgjeshmëri sociale. Ndërkohë vazhdon shpërndarja e ndihmës financiare dhe këtë javë nis lëvrimi i këstit të dytë të pagës së luftës si dhe ndihmës ekonomike dyfish. Po vjojmë të asistojmë rreth 3.000 individ që nuk kanë aplikuar për pagën e luftës, si edhe një numër individësh të tjerë të cilëve ju është miratuar, por ende nuk ju është lëvruar paga për shkak të pasaktësisë në aplikime ku nuk kanë njoftuar kodet e duhura bankare. Asnjë nuk do të mbetet pa marrë atë që i takon me ligje me zakon, e mbyll reagimin e tij kryeministri Edi Rama.
Rikthehemi edhe njëherë me zotin Nasto për të komentuar edhe këtë postim të fundit, këtë njoftim të fundit të zotit Rama për biznesin, thotë se do t'ju vendosi gjoba në fakt të gjitha kompanive të mëdha që nuk do të kenë aplikuar për punonjësit e tyre. Çfarë ndodh me biznesin e vogël, duat ju pyes? Si janë bërë aplikimet, ka pasur vështirësi nëse keni informacion, pasi kompanitë mëdha janë veç dhe ju keni informacion për biznesin e vogël dhe të mesëm? Nga informacioni që kemi në sot, që përflasim së bashku, të gjithë të punësuarit në biznesi vogël, asnjë nuk është paguar. Asnjë nuk e ka marë pagën e ndihmës. Ndihmës të luftës, si që quajmë. Po? Pra, kanë arritur... Asnjë punëtor i punësuar në biznesi vogël, nuk kam sot që po deklaroj, dhe deklaroj me shumë vendosëmëri dhe saksi që nuk ka marë asnjë pagë. Të gjithë punësuarit në biznesi vogël. Ndërko, me jua, ka pasur qeveria konsultime për para se sa tjepte edhe masat në bështetëse për biznesin e vogël të mesëm dhe i qytetarët që janë prekur nga situata? Faktikisht nuk po funksionon. Qeveria po funksionon me Facebook. Qeveria ne nuk na ka pasur qef asë njëherë si biznesi vogël. Qeveria do zë kundër përgjësisht. Qeveria është konsultuar dhe... nuk është konsultuar jo vetëm me ne, por besojmë nga dhënat që kemi ne dhe me biznesin e madh, por qeveria është konsultuar me disa, po e quajmë në thonjë, servil të qeverisë, që thonë diçka ndonjë fjalë të mirë për qeverinë. E qartë. Unë ju falenderoj shumë për këtë komunikime dhe të gjitha informacionet që ndatë me teleshikuesit tanë. Ne kisha dhe diçka. Po? Shkurtimisht? Në qofë se qeveria, të klamë këtu, në qofë se qeveria shqiptare, kreministri shqiptar, nuk ndimon biznesin, me cash, me fonde, me grande, me lecime fiskale që janë për të ardhmen, ne do fillojmë të protestojmë. Në format të ndryshme, po shikojmë mundësit si shoqat për të gjetur forma dhe mënyra kushtetuese për të protestuar, për të bërë greva, etjera, etjera. Nuk pranojmë që kjo pagë, ka që ullët, dhe kjo ndim, ka që ullët, të nuk mund përbaloj biznesin, të gjitho... Është i qartë mesazhi juaj? Do kërkojmë që të protestojmë. Është i qartë. Faleminderit shumë, zoti Nasto. Do fillojmë të protestojmë, format të ndryshme. Komunikimin.